Por e mas paku nuk thotë të tjetërën. Që ky burri, që u tërhoj zvarë, kështë vetëm 20 deputet. Dhe ligjë kërkon dhe shumis për 71. Këto 51 tjetët, ku që komandon dhe? Dhe pse nuk të një gjithë zvarë? A i që komandon dhe këta 51 tjetët. Sepse a i është po aq fajtor sa ky tjetëri dhe më, për miratim në këti ligjë. Ilja i doli dhe mbrojti publikisht. Pra, nuk është vetëm problemi që oligarkia në pasa kap një pjesë të parlamentit. Oligarkia pasa kap qeverin. Majorancë. Të cojë dhe shkaktu. A i ligje është propozuar nga qeveria, për nga i deputeti Partisë Socialiste në emër qeverisë. Po pra, edhe diçka tjetër. Ti ligje që bëtë fjallë. Edhe diçka tjetër. Me qa pashu në aty, dëmë. Që dhe i pislik tjetër, se nuk e kam letëzut dosjen. Qiko se nuk është thelbi dosja e ish presidentit, por gjithsesi mbetëm i pak tek protesta, se shumë e rëndësishme qëfar kërkon të arri opozita me protestën. Ajo protestë, dhe më thëmë, edhe tjerat, për mua, dhe më thëmë, janë shumë qëndeshme. Sikur dhe tre vetat protestojnë. I dalin, dhe më thëmë, thonë, jos po protestohet kundër varfërisë. Njën gjdo loj protestë, sa do politike tjetë, e ka brënda varfërinë dhe i ka brënda gjithë halët e tjera. Të gjitha brëndega. Sepse, edhe po ta marim politike. Nga janë po goditë në generalet, nga në tjetë goditë në shtarët. Ciron këtë. Qyrbja, që pune i për që diramës? 5.000 vota, i zëvëndësën për jërë. Në nëzirë i qyrbja tjetër. Nga thesi. Opozita, ku ta gjejë sa liberisht tjetër? Opozita, ku ta gjejë, dhe më thënë njëri, dhe më thënë që në momentin më të keqë, me 8.000 vota. A nuk duhet të bënd të kauz opozita këtë dosje në protest? Që me t'i zi, dhe më thënë, një dosje që faton lidhe të blakën më falë? Se nuk i kushton opozita rëndësi kësaj dosje? Kujt? Se nuk i kushton rëndësi kësaj dosje? A nuk është kjo një arsye për të protestuar? Për kë? Dosja qërbja, faktimi lidhjeve të krimit me politikën dhe vënja në shërbim e njerëzit që përfajsojnë pushtetin, por njerëzit e krimit i dërgojnë në shtatë. Opozita, me sa dhjumë, i kushtoj rëndësi kësaj. Po këtu, në këtë vënd, në këtë vënd, në kemi një dosje tjetër, që duhet ishte bërë, duhet ishte bërë gërguleja, ku e gjithë kupolla e qeverisë, bashkive, tjere, tjere, ishin angazhuar, dhe më një Qëfar ndodhi me dhe? E mbani me dhe? Hodhi në gjyqë kë zotëria, hodhi bildin. Ose qëfar ndodhi sot? Sot unë kam parë që mëndurin më të madhe tjetës time. Që ishte? Një krye parlamentari që i mëllë dera një deputetit. Do e diskutojmë pjesë në dytë. A më do? E kupton në qëfar që mëndurin e jetojmë dhe më? Mirë tharë mirë, kësë është ashtë diktatur. Kësë është mëndurin. Kjo së shta është vjedhje, dhe më. Shmo deliri. A më do? Ore se me hajdudin, funi, dhe më thonë, me e shvesh i moment saktun, po me të shmëndurin që atë bëjtë, dhe më, si të meren vesh me atë. Ja, pra në këtu jetojmë, dhe më thonë. Dhe thejmi të ashtë, dhe më, jo blokovan trafikun. Kuptonë ku kanë arritë shqiptarët, se kështë e punë shumë, a i që do vite nga fushkruja ditë e bloku. Komandi vetëm atë. Dhe ju prishtë të rezia. Dhe është e habishme, në faqën të preva. Dhe është e habishme, që sajrë ka protest opozita. Vetëm në sajrë, pëse nuk gjendë do si Sali Berisha do të opozita? Orti zotri, dhe më nuk gjendë do si Sali Berisha, se ti e godita opozita. Jo, po e pysi gazetarë. Diskutojnë vend tjetër. E humi, do më thëmë, bas të metës, që por rria tje sot, nga janë, do më thëmë, për mua, do më thëmë, mirë t'i bëhet. Po pëse s'gjim do tjeri që humi me 1.000.000 vota? I sekund, i sekund. Na duhet. Edhe po tjetë për atë punë, do më thëmë, opozitat ka fitu dhe në 2007 majtë dhe në 2021, po kjo është më bet tjetër. Dhe Edi Rama i ka mërë me sistem. Edhe atërës i ka mërë 1.000.000 vota, po. Mos më ndërpërit me ndimin të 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 të. Jo, pas ka qenë pushtet se kemi ditë. Ta kam bërë opozit, pushtetit tyre, a kanë fituar? Po ti thelojsh qik rezultatove, do më thëmë, po ti shte lujtë më mirë politikisht. Të bërë pushtetit 109 Ndërkoj që të ndoshi me 35.000 vota, merë 3 mandat. Pa, pra. Pa, tjetër. Të bënë. Ja, pra.